Autoritetet britanike po nxitojnë të kthejnë në Shqipëri më shumë se 7000 emigrant, referuar shifrave shqetësuese të hyrjes së emigrantëve të paligjshëm. Britania duket se nuk dëshiron të shpenzojë më shumë para për të mbajtur shqiptarët në territorin e saj. Ne do të përshpejtonim rastet nga vendet të caktuara të sigurta që përfshin Shqipërinë, ku ka pasur një rritje të madhe të njerëzve që mbërrin kohët e fundit. Dhe çfarë do të thotë është se nëse çështjet janë qartazi të pabazuara, ato mund të vendosen shpejt dhe të kthehen me shpejtësi. Për momentin sistemi është në kaos, tha i vet Cooper nga Sekretaria e Punëve të Brendshme. Këtë vit 44000 emigrant kanë kaluar kanali me gomone dhe qeveria thotë se po shpenzon gati 5 milion pound çdo ditë, duke strehuar 37000 njerëz në hotele, ndërkohë që rastet e tyre janë duke u përpunuar. Sipas The Guardian, shifrat tregojnë se deri në qershor të vitit 2022, më shumë se 7000 shqiptar kanë bërë kërkesa për azil në Mbretërinë e Bashkuar, pasi kanë bërritur me gomone në Angli.